Një punojnës i gardës së Republikës tentoi vetë vrasjen me armën e shërbimit, por vetëm disa orë pas ngjarjes, 37 vjeçari Endri Axhia ndroi jetë në spitalin e traumës. Ngjarja e rëndë ndodhi në zonën e njohur si qytet studenti. 37 vjeçari Endri Axhia ndodhej në banesë bashkë me familjarët e tij kur ndërmori aktin e rëndë. Ai u dërgua më njëherë në spitalin e traumës për t'u nënshtruar ndërhyrjes së heqjes së plumbit, por nuk arriti të mbijetonte për shkak të plagës së marrë në kokë. Hetuesit e kanë ende të paqartë arsyen e tentativës së vetvrasjes së gardistit, por nga deklarimet që familjarët u dhanë policisë, pohuan se kohën e fundit ai kishte shfaqur problem të shëndetit mendor, por nuk kuroi. Burime nga policia thanë se kanë dyshime se Endri Axhia i ka ndërmarr aktin e rënd për shkak të ndonjë konflikti të mundshëm që mund të ketë patur me persona të tjerë për çështje bigjozi.